Jemi këtu në fshatin Buzes bashkë me Aida Mesini Halimin, kandidatën tonë, për të shpalosur zotimet tona për fshatin Buzes për gjatë mandatit tonë qeverisës. Në Buzes do të angazhohemi që fshati ta ketë ndriqimin publik i cili i mungon aktualisht. Po ashtu, në fshatin Buzes do të angazhohemi për ndërtimin e trotuarit nga fshati Buzes deri në hyrje të Bresanës. Në Buzes po ashtu do të rregullojmë stadionin ekzistues të fshatit, i cili është përdorur nga hera për të luajtur dhe aty kanë luajtur breza të tërë. E po ashtu në fshatin Buzes do të përkujdesemi për ndërtimin e projektit të ujësjellësit, i cili është një problem për të gjithë banorët këtu. Do të rregullojmë edhe pjesën e qendrës së fshatit. Po ashtu në stadiumin ekzistues të fshatit Buzes do të ndërtojmë edhe këndin e lojrave për fëmijë. Të gjitha këto zotime do të bëhen realitet me filizin kryetar dhe mua asambleiste.